Kush na malkoj, e menjen kush ta ndroj, si mujte me u largu, kush t'voli kesh për mu. Zemra hadhem, në men ty kur të bjen, sa t'ljumë të rishim bashk, e sa shumë jemi dasht. Për këto pjesë fletë projekti jam i funit, kush na malkoj, i përpunum bashk me Gens Prelvukaj, në Blackfish. Unë jam i vi nga mali zi, mirëna me muzikë që ishën mu është tre. Kom fillu dhe pjesët e parat muzikës, hapat e parë, mi njekës në shkollën fillore në klasën e 4. Me mësusën mësuset, ku më kam fillu me më qitë në një skinë matë madhe, kom fillu mu marë me muzikë. Në hapa, o kem pak e fështirë se si pri një venit vogël, o dashtë me shku tre qytete largë për me ba kongën e parë profesionale. Mazanej kom marrë këtu në Prishtinë edhe kom fillu mu marrë ma profesionalisht, ku e kom taku dhe Gencin, kom taku kolektri, kom hinë rrjedhat muzikës ma mirë. Unë ju kësha falëndëruar mas parit edhe mas shumë të ju kësha falëndëruar papës e nënës tem, se mas një sakrifice shumë të madhe që na kanë rritë 5000, e kanë gjithmonë kanë pasë ku për neve që me në ndimu mi njekë ondrat tona. O kem pak fështirë për ta, se në atë kohë si nuk janë kënë kushtet shumë të mira, po gjithmonë janë mundu me na i bato kushtet, gjithmonë kam provu me pru senet të reja në shpi, që me pas se cili fëmi joni me njekë ondrën e vetë, ku ata në atë kohë e kam pas që ondra jeme është muzika dhe më kam përkronë se cilin hapë. Projekti i fundit, kush na malkoj, realizim bashkë me Gens Prelvukaj, ideja ka fillu me kene jemja, ta një tekstin e ka shujt vetë Genci, se dhe Genci njëtë si një ndër artistat matë mirë të stradës, edhe tekst shrusi maj mirë një stradës, që sidomës për pjesë të dashnis ku gjithë mund ka ditë me të preke në ata telat. Konga kush na malkoj lidhës shumë me djemë të ri, me djemë të trevave të vogla, si që jam mune i vunë, thajve, adin gjithë mund e kena gjithë një partner, kena lypë edhe pse ka ka një qytetit madhë, na jena munu e kena përkronë në shdo mënyrë, po partneri gjithmonë lidhja ka krytë të ndarja për shkak që ato kanë lypë na me elshu venin. Pjesa me leto me elshu venin tëtë, po për atje ka vijone është shumë shtirë për me majtë, po e kom vazhdu atë radit që e ka posë babë e babë gjysh me nejtë në venin e vetë. Me një person që kur takohë është për një venit madhë edhe dalin ato mësmarveshjet, nuk du me ardhë, po du një vend madhë, është shumë fështirë mja realizu ato gjana, se na munua me kryu diqka në venin e vetë, si që kanë bërë prindë e mi, që kanë kryu për neve, edhe une menoj që me trashigu ata që ka lënë baba e nëna jem. Ka me pas projektet të radhës, projektet e para që i kom bërë kanë qenë Ljuje dhe Vlau, dyat janë kongë populore, njërën Ljuje si projekt pare kena ba në Vuthaj, kena promovu trevat tona, i kena tregu publiku se pe cilit ven viju nësi këngëtar, po dhe vajzat që janë kenë në spotin e par janë Vuthjane, i kena tregu traditat tona dhe venit tonë. Pas ta e kena vazhdu me kongën e Vlaut, e cilin e kena bo në Bjeshtë e Rugovës, po ashtu me tradita tona, malsore, deri me tani që kena bo këtë projektin Baljat, kush na malkoj, sepse edhe koha e ljup ashtu, po kena dasht me bo një projekt që ka me prejkë shumë njerëz edhe sidomos djemë të ri, ku ku marrë edhe komente që shumë djemë i ku më këthyë në ku më rapa, se gjithë mund dikush e ka pas një pjesë të historisë që e lidhë me dikën, edhe ka nga është vetë ashtu që edhe mas 4-5 vjetëve ka më këthyë me një gjuat kongë, se ajo kongë shprej dhimbje, njëjtë në ku shprej dhe dashnime, i tregu një personit që nuk muni milionu në krejtësenet vetëm me kryu një jetë diku tjetër. Normal, gjithë mund të me posë në kra një person që ka me të respektu, ka me të adosh familjen, ka me kryu diqka me ty, tu ja fillu pejtë zeros. Po tash nuk është të thonën që për me fillu diqka treti duhet gjithësësi me lëshu venin tënë, me fillu një ven. Normal, ajo plava e gusinja njën si treva, si qytezat vogla, normal që nuk mundet me pas shumë kushte për me vazhdu diqka, po kur dënë edhe mund është mja arrit, e vetë mja mënyrë është a kje forcë, a kje me kanë, gjithë mundet me pas një krat djath.
Une kur ja kum nis, çështë kur ja kum nis më marr me muzikë, gjithmonë i kom pas krah familjen teme, po sidomos prindët e mi, se jam kanë edhe i pari në familje që ja kum nis më marr me muzikë. Baba e nana gjithmonë ma kanë dhënë atë mbrojtjen atë që është secilin hap që e hedhi me kanë i sigurt edhe me kanë i gatshëm për komente, për i gatshëm për mospëlqime, po të njëjtën kohë edhe se si mi e ka dhënë edukatën tonë familjare. Edhe sin skenës edhe jashtë skenës, ku ju falendurona për atë punë. Edhe normal, se cila kong e lidh, gjithmon konga nuk vrehet si apo ec, apo dhez, është gjithmon tema që qa ke shujtë në kong, edhe qka i ke bati njerëzit me mujtë me kuptu qa ke bati në atë kong. Edhe shpesoj, si që kom posë si mas publikut, konga kush na malkoj, ka jesë shumë mirë, edhe e kom po që shumë njerëzë kanë kuptu tematike në saj, edhe mi u tregu që njerëzë që tashnia është pa kushte, se kur e dëndi ka edhe që thojmë na edhe nërgur, keme mujtë me arrit me bati qka.